shme për të ndalur. Siç e shihni edhe në planet e Alis, ajo ka shtektuar nga një cep i Shqipërisë në një cep tjetër. Në rrugtimet e saj takon personazhe nga më të ndryshmet, ka shkrepur foto nga më të ndryshmet, por sigurisht ka dhe një udhëtare që ka gjatë gjithë kohës në udhëtimet e saj, siç është edhe Dea. 250 aventure në fakt, Flori, në gjithë Shqipërinë. Po, duket shumë ndrimtare. Me foto brenda po ashtu, që po, pasqyrojnë edhe një edhe pak nga mënyra se si ajo e ka parë këto udhime apo rrugtime që ajo ka bërë nga një cep në tjetrën të Shqipërisë, bashkë me gjërat e çuditshme apo të habitshme që ka parë në fillim të rrugtimit të saj. Unë doja që ta nisja kështu, me pak parathënie. Në tetor të vitit 2017 unë mbërrita në Tiranë për një pushim 3 ditor. Pa ditur asgjë fare për vendin, njerëzit e tij, madje as për llojin e valutës që duhet të tërhiqja nga bankomati. Nëpërmjet një vargu të çuditshëm ngjarjesh, disa për hir të fatit, të tjera për shkak të rakis, ajo fundjavë gjatë u shndrua në atë që shpresoj të jetë një jetë e tërë. Ky qershori i vitit 2024 më gjen në shtëpinë time në Shqipëri. Ktu kam ndërtuar familjen, kam blerë një banesë të vogël, flas gjuhën dhe kam aplikuar për shtetësi shqiptare. Unë kam udhëtuar gjatë e gjerë, por e di që ka edhe shumë më tepër për të zbuluar. Me kalimin e viteve kam shkruar rreth 5000 artikuj për Shqipërinë, kam bërë podcaste, dokumentare dhe programe televizive, kam drejtuar faqen popullore të The Balkanista dhe kam marrë pjesë në intervista të panumërta për median vendese dhe atë ndërkombëtare. Ne Alice dhe librin e saj e kemi sot në studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen, bashkëmarrin në dyre. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si ndihesh një herë, Alice? Po, jam shumë frikë dhe lumtë dhe emocionuar të gjithë. Qanë shumë herë në mëngjes. Qave sot në mëngjes? Po, Alinde të regon një foto, libri, edhe unë, po, jam e lumtë, jo mërzite. Po, sot e mori libri në dorë, që u emocionove? Ai... Jo, je duke u dridhur nga emocionet. Po, sepse është, nuk është vetëm punë, unë shkruaj shumë artikuj, po, është nga shpirt, kuptojnë, është eksperiencë a im, është eksperiencë me vajzën tim, është 7 vitë punë, edhe është me dashë, kuptojnë, edhe ka pak frikë për që fa me ndonë njërez, edhe personës, sepse unë shpresoj të gjithë personë pëlqenë, edhe jo kritikë. Dira që një ditë e shënuar për të? Dia, Dia ishte një ditë e shënuar se Dea kishte ditë lindjen. Po, po, po. 5 vjeç? 5 vjeç, po rritë shumë. Ta përshëndesim Dea po na shef. Po, po. Uroje për ditë lindjen. Faleminderit Dea. Edhe 100 Dea. Edhe 100 Dea.